Astaghfirullah. Të nderuar vëllezër, po thuj se dje ishte dita e pare muaj të Ramazanit. Dhe ja sonte, ne do themi el-wada, ja shehru Ramazan. Lam të mirë o muaj Ramazanit. Lam të mirë o i drita e taravis. Mirë po juro për të Allahut. Nëse do të përfundon Ramazani, nuk përfundon Allahu Zoti Ramazanit. A jemi për atyre që e adhuruam Allahun Azzogjel në Ramazan dhe do të harojmë rukun edhe sejdën e pas një muaj të madhërishëm. O ju rovër të Allahut, Allahu Gjelle Gjelalu është ai cili na furnizon në këtë muaj. A i Subhane wa Teala është edhe i cili na furnizon edhe në muaj të tjerë. Mos u bëni për atyre që e haruan Allahun dhe Allahu Gjelle Gjelalu bëri që ata të harojnë vetët e tyre. O ju rovër të Allahu, mos jemi pas përfundimit të këti muaj. Për atyre për të cilët ka thënë Allahu, o men a'rada an dhikri, fe inne lehu me ishet në dhënka, kush i largohet për kujtimi të Allahut, të tilëve Allahu do t'ju jep jetët të ngush në këtë dunja. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, dhe do t'a ringjalli në ditën e gjikimit të verbër. Qala rabbi lima hashartani a'ma, o zotim se më ringjalle sot në këtë ditë të madhe të verbër. Wa qad kuntu basira, e un isha që shihja në dunja. Allahu jalla jalalu do t'thot në atë ditë të madhe. Këdhalike, etet ke ajatuna fe nësiteha, o këdhalike li jo me të nësa. Kështu ty të erdhen argumentet e Allahu dhe ti harove ata, dhe kështu Allahu do të të haron në ditën e kiametit. O ju robër të Allahut, mëse harojmë Allahun azze o gjelë basti mujtë madhërishëm. Allah, mëse haroni Zotin e ju i gjelle gjelalu.